Mbetemi pak tek ju, tek vendimet që keni marrë në gjithë jetën tuaj, tek vendimi për qenë beqare dhe për t'u dedikuar krejtësisht dhe plotësisht karrierës jo vetëm politike, por edhe akademike deri diku. Po, po un jam edhe doktori i shkencave në fakt politike, edhe kam doktoru në temën e, do thosha, problemeve pikrisht të strukturave paralele në verit Kosovës, pra edhe tendencave Serbisë për ndryshu këtë kufi që doli prapë si skenari rrezikshëm, dhe dështimet e faktorit ndërkombëtar që të qeverisin Kosovën pas luftës në tërsinë e saj. Para asaj kam qenë Harvard, kam bërë magjistrim në administratën publike, këto janë pas luftës. Tani dalë të pytja ju direkte. Pse akoma beqare? Shiko, ky, unë ju thatë kam marrë vendim me qenë beqare, unë them, nuk besoj që është të vendimi. Është besoj pasoj e situatave në të cilat kam kalu. E kam spjegu njerë, kur ka, kemi në, për gjeneratën time, martesa ka qenë disi me norma, me konventa, ma studimeve me njerë. Ashtu ishin rënd, diplomon, marto është lindja. Tek unë ajo periudhë nuk heci ashtu, se nuk kam qenë një figurë shumë konvencionale që ndjek agendat e prindve. Pa. Kam pasë gjithë më një varqasje alternative për jetën. Mm-hmm. Pas ta erdi okupimi, me ardhjen e okupimit Kosovës, unë me qenë se hyra në levizje, me të vërtet ju dedikova qështjes, jo që kisha një përcaktim për këte. Po tragedia që ndodhte çdo ditë në Kosovë, deshte s'deshte të largonte nga gjëra tjera. Po sot kur nuk di a muj me shpjeguar, është shumë e qartë kështu është. Sot kur e mendon, do të ishte më mirë kështu siç je apo dyshe, që thot gjithmonë prania e një tjetër personi i lëviz pak ujrat. Edhe sot nuk që flasim. Nuk e di me thënë drejtën, me u pasgjet dikush që më kishte bind, besoj që do të ishte më mirë apo jo. Po me që ai person nuk është gjetë, apo unë s'kam qenë soja me gjetë, nuk di. Është shpallu pra, në kërkim. Ta shpallim bashkë. Ka... Nuk e di qëfar t'ju them. Do më thonë gjëra të dodi. Ja, të kuptojmë, të kuptojmë. Pastaj, unë edhe në disa gjëra jam shumë organizume. Disa tjera si të vinë rjedhat. Pra, si që ju thash, nuk i du konvencionet vërtë.